Përshëndetje dashur teleshikues, drejtare televizioni, kthehemi me intervistën e ditës me mua Ermal Peçin për të bërë një përmbledhje të aktualitetit dhe të ngjarjeve politike, por dhe ato sociale. Në fakt, kryefjala në fakt është vendosur te kreni te siguria, me sa duhet një mega operacion i policisë shtetit ka arritur deri tashmë të të arrestojë pa të nxjerrë 15 urdhra arreste dhe për të goditur një band kriminale pa të sipas policisë shtetit që vepronte në aksin Lushnje, Tepelen, Tiranë. Dhe me sa duhet kryenin veprime kriminale apo ekzekutime dhe në Greqi. Në fakt bëhet fjalë për Laerta Xhiun për një histori përplasësh midis bandës së tij dhe bandës Aldo Bars, një histori e cilën në fakt qytetet e vogla e trashëgojnë. Shpesh janë qytetet e vogla si të përmasave të Lushnjës, por dhe në zona të tjera shpesh historitë që tregojnë duket se nuk e lënë gjaku të falit, nuk e lën këtë histori të kaloj dhe me sa duket drashkohet brez pas brezi. Për të çështje, në fakt për të folur, kemi dy gazetarë të Kronikës Zez, zoti Nigli Çermeta, të cilin e kemi të ftuar në studio. Nigli, përshëndetje. Dhe Ervin Lekën në Skype. Ervin, përshëndetje. Përshëndetje. Në fakt do doja ndaloni me njerë, ta nisi me Iglin, duke qenë se e kemi në studio dhe në pas kaloj me Ervin në Skype. Igli, si nisi ky mega operacion dhe kush është Laerta Xhiu, për të bërë një përmbledhje dhe për qytetarët dhe për të pasur një informacion më detajuar? Normal, do të bëjë një korrigjim të vogël, edhe pse policia e shtetit e quan mega operacion. Kjo përdorim i fjalës mega nga policia e shtetit është bërë si fjala mirëmëngjes. Nuk mund ta quajmë mega operacion, sepse ishte një fat për policinë e shtetit që një person i cili ishte pjesë e grupit të Laerta Xhiu vendosi të bëhej bashkëpunëtor i drejtësisë. Dhe puna e policisë shtetit nuk mund të varet nga fati dhe sa persona pasaj bën bashkëpunëtor të drejtësisë. Unë do të tregoj faktin se si ky person u arrestua dhe ra në gjumër të policisë shtetit dhe më pas u bë bashkëpunëtor i policisë për të zbardhur disa ngjarje kriminale ku sipas këtij personi pra shtetësit Artan Tafani bëhej fjalë për grupin kriminal të drejtuar nga Laerta Xhiu. Artan Tafani është arrestuar mbrëmjen e së shtunës nga policia e shtetit pasi ishte shpallur në kërkim pasi disa javë më parë kishte grabitur një exchange në Tiranë, një shumë prej 30.000 eurosh dhe ishte shpallur në kërkim. Në bazë të hetimeve të zhvilluar më pas nga policia e shtetit u zbulua që Artan Tafani fshihej në një hotel në Lushnjë dhe më pas u arrestua atje mbrëmjen e së shtunës, nuk ka bërë rezistencë ndaj forcave të policisë së shtetit, është marrë nga policia e shtetit është dërguar më pas në drejtorinë vendore të policisë së Elbasanit pasi kishte prova që Artan Tafani ishte përfshirë në një ngjarje kriminale të ndodhur në vitin 2021 në Peqin, pra për vrasjen e shtetasit Alban Semaku, i cili njihet si një kundërshtar i Laerta Xhiu dhe si një pjesëmarrës i bandës Aldo Bars. Për këtë vrasje, drejtoria vendore e policisë e Elbasanit kishte prova që Artan Tafani ishte pjesëmarrës në këtë krim. Dhe ky e fundit e ka pranuar këtë vepër penale, kur policia i ka treguar të gjitha provat të faktet që Artan Marius Tafani ishte pjesëmarrës në krim. Po ashtu, ky person ishte në një gjendje shumë të rënduar shëndetësore pasi ishte përdorues i lëndëve narkotike. Pra ishte në gradën e fundit të përdorimit të lëndëve narkotike dhe kishte nevojë për metadon. Ky ka gjetur në policia e shtetit ka përdorur një kleç, nuk i ka dhënë metadon dhe ky fundi në gjendje të rënduar shëndetësore dhe për nevojë për metadon ka kërkuar me domos që t'i japin metadon dhe do t'rregoj të gjitha krimet ku është përfshirë në më parë me grupin e Laerta Xhiu. Policia e shtetit Igli po thonë sepse nuk ka dalë në për media të tjera dhe nuk kam dëgjuar si informacion nga gazetar të tjerë. Ju po thoni që policia e shtetit ka përdorur këtë mekanizëm për ta arritur për ta bërë bashkëpunëtor. Ka përdorur një mekanizëm në formën e presionit, pra nuk i ka dhënë metadon Artan Marius Tafanit, që ky i fundit të fliste më pas për ngjarjet kriminale që ka marrë pjesë më parë me grupin e Laerta Xhiu. Të theksojsh faktin që Artan Marius Tafani ishte në gjendje shumë të rënduar shëndetësore si pasojë e përdorimit të drograve të forta dhe kishte të nevojshme përdorimin e metadonit dhe për këtë arsye ai ka pranuar vetëm me kushtin që të merrte metadon dhe të tregon të policisë shtetit ku ishte përfshirë. Po ashtu, ky ishte ndarë kohët e fundit nga grupi i Laerta Xhiu dhe ishte një gjendje të vështirë ekonomike, çka e detyroi të bënte dhe grabitjen disa javë më parë në kryeqytet. Do doja, do të pyes dhe pak Ervinin e do këthem përse Ervin. Ja sa të kemi Ervin, po do doja të bëja një pyetje në vazhdim e bisedës që po bëja me Iglin.
këta dëshmitar, të cilët janë të varur nga droga, mund të merret dot përbas 100% dëshmia e tyre që ata bëjnë policinë e shtetit, sepse ai dhe mund të ketë raste që vetëm për të marrë metadonin, paktën siç po thot Igli, ai mund të gënjej dhe mund të trilloj dhe ngjarje që shpesh nuk ka ndodhur. Është e njëjta gjë që po ndodh me Dumanin, i cili u kthye bashkëpunëtori drejtësisë, po shpeshherë prokurorët hasnin në deklaratat e tij fakti që nuk përputheshin. Për sa i përket rastit në fjalë, pra për Artan Tafanin, pjesa që tha Igli pra është vetëm një pjesë nga përpjekjet e policisë që kanë bërë për sa i përket edhe për të marrë një të penduar pra të drejtësisë. Tashmë ne kemi rreth 20 të tillë në Shqipëri, të cilët kanë zbuluar edhe disa nga ngjarjet që kanë tronditur vendin. Ndërkohë një metodë tjetër e policisë është në fakt edhe ajo e akuzave që janë ngritur mbi të, pasi policia më njëherë pas arrestimit pra i ka listuar një seri ngjarjes ku kishte edhe prova që ky person pra ishte i përfshirë, ndërkohë që duke ndoshta pra duke ofruar edhe një bashkëpunim për uljen e këtyre akuzave i kanë kërkuar atij pra edhe pjesën për të treguar edhe bashkëpunëtorët. Ndërkohë për sa i përket vërtetësisë të dëshmisë që ka dhënë edhe Artan Tafani tashmë edhe i penduar, pra që i cili ka deklaruar edhe disa nga krimet, pra janë zbardhur 6 nga vrasjet që kanë tronditur vendin në vitet e fundit. Dyshohet pra edhe policia vet për shkak se ai ka folur ka folur edhe gjatë për sa i përket ngjarjeve të shkuara dhe policia i ka marrë disa ngjarje me rezervim. Ndërkohë për sa u përket edhe 6 vrasjeve që janë zbardhur, ka pasur edhe prova të tjera pra që janë plotësuar me dëshminë e Artan Tafanit. Kjo ka bërë pra edhe që policia disa nga ngjarjet pra i ka lidhur fiks me vendin ku është bërë ekzekutimi me dëshmin pra të Artan Tafanit, por edhe me lëvizjet e personave të tjerë që ky pra Artan Tafani i ka kallëzuar. Pra ka pasur prova të tjera bindëse nga policia të cilët janë përforcuar pikërisht me dëshmin Artan Tafani që më pas pra është marrë si i vërtet. Ndërkohë janë edhe disa deklarata të tjera të këtij personi, pra tashmë të penduar Artan Tafani, të cilat po ekzaminohen nga policia, sigurisht po bëhen edhe edhe bashkimet e provave të tjera për të përcaktuar nëse janë apo jo të vërteta edhe deklaratat pra që ai ka dhënë përveç këtyre pra që u bë edhe ky operacion në sajt të policisë, pra vetëm pas arrestimit të tij ditën e shtunë. Igli, të vazhdojmë në të njëjtën diskurs. Në të që ishë një nxitim i policisë shtetit, sepse për 4 ditë u bën të gjithë hetime për një grup kriminal që ka kryer kaq shumë vrasje, jo vetëm vrasje, por vendosje eksplozivi, siç ishte edhe rasti i lokalit dyqanit të babait të Noizit, ku sipas dëshmisë së Artan Tafanit është vendosur nga grupi i lart Axhiut. Pra, një hetim i shkurtër pas arrestimit dhe dëshmive të Artan Tafanit, policia e shtetit veproi më njëherë për arrestimin e disa personave të përfshirë në këtë grup kriminal, ku edhe 3 persona kanë arrestuar, janë ende në kërkim. U mendoj që kjo u bë për arsye, do ta themi të vërtetën troç, për arsye sepse në vendin tonë për 2 ditë kishin ndodhur 4 atentate. Po, 4 ngjarje të rënda, ishin vrarë 3 persona dhe 5 persona të plagosur. Ndodhi një ngjarje në Rrëshenë në mes të ditës. Në qendër të qytetit të Rrëshenit u plagosën edhe 3 njerëz të pafajshëm që nuk kishin lidhje fare me ngjarjen. Më pas atentat tjetër në Sukt, u vrani 37 vjeçar, atentat në Dukagjin, tjetër atentat më pas në Malsinë e Madhe dhe policia e shtetit për të fshehur këto ngjarje, për të hequr vëmendjen nga këto ngjarje të rënda, kishte arrestuar qytet shtunën Artan Tafanin dhe nxitoi më njëherë të zhvillonte këtë operacion, të cilin e quajti mega operacion. Mega operacion quhet kur gjitha hetimet dhe puna kryet nga policia e shtetit. Kjo ishte më shumë një punë fat për policinë e shtetit, sepse një person i një bande kriminale vendosi të bëhet bashkëpunëtor i drejtësisë dhe nuk mund të varet gjithmonë fati i policisë së shtetit, thashë edhe më parë, nga personat të cilët bëhen bashkëpunëtor i drejtësisë. Dhe dëshmitë e tyre duhet me të rezervuar, duhen hetuar thellë dhe duhen marrë prova të rëndësishme dhe të pakundërshtueshme për ngjarjet kriminale që është i përfshirë ky person, sepse gjithmonë dëshmitë e të penduarve të drejtësisë duhet merren me rezerva. Por në këtë rast, siç e tha dhe Ervini më parë, policia ka prova, sidomos për vrasjen e Alban Semakut në 17 tetor 2021 në Peqin, i cili quhet si krahu i Aldo Barës, dhe për këtë arsye mendohet që Laerda Xhiu ka porositur vrasjen dhe ka ekzekutuar Alban Semakun, dhe një pjesëmarrës në vrasje ka qenë edhe Artan Tafani. Por thekse faktin që kur ke një bashkëpunëtor drejtësie, hetimet duhet të thellohen dhe duhet të jenë më të gjata për të zbuluar edhe
grupet e tjera kriminale që mund kenë lidhje me këtë grup kriminal. Por policia e shtetit nxitoi, siç e thashë më parë, për tërheqjen e vëmendjes nga ngjarjet e rënda kriminale që kishin ndodhur në vend. Dhe ishte një nxitim i shpejtë sepse këtë personë kishin aty dhe nuk duhet të bëhe lajmi aq shpejt mediatik i operacionit për arrestimin e personave të një grupi kriminal sepse sot kemi 12 persona të arrestuar, ndërsa 3 nuk janë arrestuar. Igli, në fakt... Dhe unë i bëj pyetjen policisë së shtetit, pse nuk janë arrestuar 3 persona, pse nuk u mbajt top sekret operacioni, pse nuk arrestuan të gjithë personat, sepse janë 3 persona pjesë e kësaj bande. Ka pasur dekonspirim përsëri dhe ky aksion, Igli, sepse nuk disa raste. Unë shoh më shumë, dua ta them të vërtetën, trotë, shoh më shumë si një fasadë, si një lyerje me bojë nga jashtë policisë së shtetit që po bën punën dhe po godasin bandat grupet kriminale, ndërkohë që vrasin ndodhen në mes të ditës, vriten qytetar në qendër të qytetit të Rreshenit, blagosen njerëz të pafajshëm po ashtu në Sukt, në Malsinë e Madhe dhe në Dukagjin, brenda 48 orëve dhe shumë e rënd. Igli. Që të ndodhin ngjarje të tilla. Policia e shtetit nuk ka punë vetëm të zbardh ngjarje kriminale. Shumë e rëndësishme të zbardh ngjarje kriminale, por duhet të parandalojë ngjarjet kriminale. Policia e shtetit duhet të jetë në terren, duhet të veprojë, duhet të bëjë punën, duhet të kontrollojë të gjithë ato persona të cilët janë me precedent penal që mund mbajnë në ato mjetet e tyre armë zjarri, siç e ka thënë dhe ministri i Brendshëm, duhet të kontrollojnë të gjitha ato mjete. Kto nuk do të jenë vetëm fjalë, do të jenë veprime konkrete nga policia e shtetit. Jo vetëm duhet të dalin në deklarata kur kryen operacione. Ili... Në çdo deklaratë thonë janë mega operacione, është bërë fjala mega si mirëmëngjes. Mirëmëngjes, por më sa duket rendi do duhet të vendoset sepse ka ngjarje të tilla, por do doja të rikthesha përsëri Igli tek ky grup. Për çfarë akuzohet konkretisht ky grup? Akuzohet për 6 vrasje, sipas të cilave ka dëshmuar shtetësi Artan Tafani, penduar i drejtësisë, por edhe vendosje eksplozivi, grabitje dhe veprat e tjera penale. Akuzohet për vrasjen e Lulzim Qorit në 12 tetor 2018 në Athinë, për vrasjen e Fridmand Xhaferajt në 13 maj 2021 në Korçë, vrasjen e Çajub Selimit 1 qershor 2021 në Tepelen, vrasjen e Dikenc Halilit 3 tetor 2021 në Athinë, vrasjen e Alban Semakut 17 tetor 2021 në Peqinë, e cila është vrasja kyçe ku u zbërthyet dhe bashkëpunëtori i drejtësisë sepse ka pasur prova nga policia. Vrasja Albi Bashaliut me 27 dhjetor 2021 në Elbasan dhe disa vendosje eksplozivi të tjera dhe grabitje të ndodhur më parë, por ka dhe ngjarje të mëparshme, kështu që përfshirë lart Axhiu. Po, sepse do doja të pyesja pak të kaloja te Ervin. Ervin, do doja të pyesja pak në fakt mbi ngjarjet që është i përfshirë lart Axhiu, sepse ka dhe një histori të përplasjeve ti me Aldo Baren, duket se ka nisur fillesa që në qytetin e Lushnjës. Përplasjet në fakt rreth këtyre grupeve janë të hershme në qytetin e Lushnjës që sigurisht kulmin e kanë pasur vite më parë, pasi pra edhe në shenjë hakmarrje me njëri tjetrin kanë bërë disa atentate ku kanë lënë pas edhe viktima. Më i fundit ka qenë pra ai që dolën shesh hapur, pra mund të themi edhe tentativa për të vrarë edhe nipin e Aldo Bares, por që arriti të shpëtonte. Ndërkohë për sa i përket këtij grupi, siç duket, pra lidhjet e tij nuk i ka pasur vetëm në qytetin e Lushnjës, pasi aty është një, mund të themi, një qytet i vogël, por shtrirjen pra dhe ndikimin e tyre kanë pasur në Tiranë, në Elbasan, por edhe në Korçë, pasi atje kanë kryer edhe një vrasje dhe sigurisht edhe 2 vrasjet e porositura në Greqi ato të Lulzim Qorrit në vitin 2018, por edhe të Dikenc Halilit, pra siç e tha edhe Igli, në vitin 2021. Pra ndikimi i këtij personi, pra i Laert Haxhiet, pra ka qenë i shtrirë edhe në bashkëpunim edhe me bandat e tjera për shkak të territorit. Ne dim se tashmë pra territoret nga bandat ruhen dhe nuk mund të përfshihesh në një ngjarje kriminale në Elbasan pa pasur edhe konfirmimin pra e palës tjetër të cilët kanë edhe ndikim në këtë qytet, mund të themi. Ndërkohë për sa i përket vetë pra Laert Haxhiet, pra ai ndodhet i arrestuar në shtetin grek pasi u kap disa muaj më parë në qytetin e Janinës, pikërisht për disa akuza që janë ngritur për ndaj tij, pra edhe për tentativën për të vrarë nipin e Aldo Bares, por në fakt palambrojtse ai ka marr palambrojtse avokat pra edhe në shtetin grek, por edhe këtu në Shqipëri, dhe kanë duke pra bashkëpunuar me njëri tjetrin kanë marr disa mund të themi prova të paktën sipas tyre për të bërë edhe një apelim të një kërkese nga ana e Shqipërisë për të bërë ekstradimin e tij, dhe tashmë ai është zhvendosur në një gjykatë tjetër, pra jo në atë të Janinës, por në Patra,
ku do të zhvillohen edhe proceset e tjera, nëse do të pranohet apo jo ekstradimi i tij. Ndërkohë si duket pra Laert Haxhiaj për ndikimin e tij ka pasur edhe konfliktet jo vetëm me bandat e Aldo Bares apo në bandat e Lushnjës, por i ka shtrirë edhe mëtej ku ka pasur konflikte edhe me artistë, siç ishte rasti i këngëtarit pra Noizi që u përmend. Kjo ishte për shkak të arsyes së shokut të tij, shokut të fëmijërisë Klevios që dhe ndodhi, por do doja të pyesja pak Ervin, Laert Haxhiu i hynte te peshat e rënda në botën e krimit. Në fakt mund ta konsiderojmë edhe të tillë për shkak se ajo është përgjegjës tashmë të paktën grupi i tij, jo vetë konkretisht, por edhe vetë ka qenë i përfshirë në disa ngjarje kriminali, bëhet fjalë për 6 vrasje dhe këto sigurisht nuk janë pak dhe është një peshë rënd mund të themi pasi vetë edhe ne kemi edhe bashkëpunëtorin e drejtësisë Nureddin Dumani i cili ka rrëfyer disa vrasje, pra duhet të thënë se rangu i këtyre duke i vënë një paralele, pra është një rang të tetë i lartë, për shkak se janë 6 viktime në pak vite, por sigurisht edhe janë edhe krimet e tjera, si që janë ato të vendosjes së Tritolit, të vjedhjeve, ne kemi vetëm në vitin 2022, pra janë kryer rreth 3 vjedhje të makinave kryesisht që dyshohet se i përdorin më pas për të kryer edhe atentatet dhe sigurisht mund të quhet duke marrë edhe dinamikat e ngjarjeve që kanë rrjedhur që vite më parë në qytetin e Lushnjës por më pas që janë zhvendosur edhe në qytete të tjera, sigurisht lufta mes këtyre bandave ka qenë e ashpër dhe Laert Haxhiaj mund të quhet patjetër si një nga kokat e krimit kryesor pra në Shqipëri. E kuptoj, Ikli, ndër të tjera, në qëse ne vazhdojmë duke qenë se në sagën e këtyre përplasjeve. Policia e shtetit nuk kishte informacion duke qenë se këta janë njerëz që janë të identifikuar, apo në qytetin e Lushnjës dhe mëngjer policia e shtetit nuk funksiononte? Jo vetëm në qytetin e Lushnjës, pas në qytet, policia e shtetit nuk funksionon. Rasti i të shumë kërkuar i të drejtësisë dhe që ende nuk është bërë ditur fati ti e Ervis Martinet, tregoj shumë qartë që nuk kemi një polici shteti në vendin tonë, kemi një polici shteti ku drejtuesit e saj janë të lidhur drejt për drejt për krimin, me krimin, fal, dhe detyra parsore e tyre është të japin teren krimit, pra paguan nga eksponentë të krimit dhe nuk bën detyrën kryesore të sigurojnë rendin dhe sigurimin për qytetarët e vendit tonë. Dhe rasti Laert Haxhiut ka dyshime që kishte mbështetje ngjedhë nga policia e shtetit. Laert Haxhiu kishte ai personat e tij në policinë e shtetit, jo vetëm Laert Haxhiu, por shumë eksponentë të njohur të botës së krimit në vend kanë mbështetje brenda në policinë e shtetit. Kanë njerëz që i paguajnë, që i japin informacione vetëm për të kryer punët e tyre të pista dhe për të krijuar revanshin ndaj grupeve të tjera kriminale sepse kanë përplasje me njëri tjetrin. Vetëm avantazhi që ka policia e shtetit është që këto grupe kriminali kanë përplasje me njëri tjetrin dhe eliminojnë njëri tjetrin. Siç ka thënë kryeministri, hëngshin kokat e tyre, por kur grupet kriminale përplasen me njëri tjetrin, çfarë ka ai qytetar i thjeshtë të humbi jetën si pasojë përplasjeve të bandave kriminale? Rasti në Don Bosco ku vra pastruesja e lokalit, apo rasti të ditëve më parë ku plagosën 3 njerëz që po pinin kafe në lokale dhe shumë raste të tjera. Kjo tregon që krimi ka krijuar terren dhe është bërë më i fuqishëm për shkak të lidhjeve që kanë politikën dhe drejt për drejt me policinë e shtetit, cila është ajo e para që do ta sulmojë krimin. Ndërsa në vendin tonë do të kretet ndryshe. Policia e shtetit dhe politika lidhen me krimin, sidomos në raste të zgjedhjeve ku politika ka nevojë për krimin për të fituar zgjedhjet për të marrë votat, vën bashkë të treja dhe pastaj kur marrin pushtetin, sërish janë bashkë dhe të vetmit që pësojnë janë qytetarët e këtij vendi, njerëz të pafajshëm kemi parë të vriten nga përplasjet e bandave kriminale. Dhe rasti i Laert Haxhiut dyshohet sipas informacioneve që kam që edhe ka pasur dhe ai njerëz të tij në policinë e shtetit që jepshin informacione, siç kishte i shumë kërkuar i drejtësisë ajo Ervis Martinaj. Ndër të tjera unë do doja të kthesha pak tek vrasja e Simakut, ku mendohet se është përdorur një femër. Në fakt në disa raste bota e krimit në Shqipëri përdor femrat si karem. Si ka qenë mekanizmi që sepse tashmë dhe kjo është e rastin e vërtet me Alban Semakun, i cili njihet si një pjesëtar i bandës Aldo Bares, ashtu quajtur banda e Aldo Bares, kishte edhe pseudonimin Elton Kinezi, 38 vjeçari, u gjetë ekzekutuar me armë zjarri me 17 tetor 2021 në Peqin dhe autori i kësaj vepre penale të këtij krimi të vrasjes Alban Semaku, sipas provave që ka policia e shtetit, janë Laert Haxhiu,
Artan Tafan, i penduar i drejtësis, Lulzim Spahia dhe disa personat e tjerë të grupit të Lajart Agjio dhe kam përdorur si karem një femër, si që the dhe ti, për ta marë Artban Semaku, fillimisht e kanë marë, e kanë rëmbyer dhe e kanë torturuar dhe më pas e kanë vrarë dhe është gjetur me dy plumba në trup, një shpinë dhe një brinjë dhe arsye e vrasjes është përplasje me disbandos Aldo Barës dhe Lajert Agjio. Do të kërtet e fakt... Po, fillimet e para. Sepse Lajert Agjio ishte fëmijë kur banda e Aldo Barës, banda e hershme Aldo Barës në qytetin e Lushnjës, i dogjë shtëpin, i vrau njerës të ti të afrëm, i pa me sytë të ti, ishte një fëmijë i cili pa terrorin që banda e Aldo Barës i kreu të afrëmve të ti, familjes e ti, shtëpisë e ti, dhe u rrit me urrëtjen që gjaku kur nuk falet. Është pikërisht kjo shprehje për shtat për përplasjen që ka pas Aldo Barë me Lajert Agjion. Edhe pse ishte një fëmijë në atë kohë, ai nuk e harroi kurrë këtë gjë dhe filloi sagën e hakmarrjeve dhe të përplasjeve midis bandave në Lushnjë. Pra, nga përplasja e bandave të rreshme tani ka nisur një bandë e re, ka filluar brezi i dytë i përplasjeve midis tyre dhe Lajert Agjion është një ndër to, i cili ka pasur përplasje të drejtë për drejta me bandën e Aldo Barës, persona cili ka qenë pjesëmarrës në bandën e Aldo Barës, sepse vetë Aldo Barë ndodhet në burg, ka bërë atentat nipit të tij të fundit dhe disa atentate të tjera dhe vrasje ndaj personave të ashtu quajtur njerëz të Aldo Barës. Gjithmonë sipas informacioneve që kemi marrë nga policia e shtetit dhe të thënë ndër vite nga deklaratat zyrtare të policisë së shtetit për çdo vrasje që ka ndodhur në këto vite nëpërmjet përplasjeve që ka pasur midis bandave në Lushnjë. Ili, unë do doja ndalonim dhe pak në pjesën që a do duhet të keni një reflektim policia e shtetit mbi këtë situatë apo dhe vetë kupola politike e Partisë Socialiste mbi këtë situatë, sepse në disa raste ka qenë ky mekanizëm si që ju e thatë që një pjesëtar i tyre është penduar dhe ka treguar gjithçka. Pa do duhet të ketë policinë e shtetit, nuk është punë e policisë. Jo, nuk mund varet puna e policisë së shtetit nga fati. Do doja të thotë që a do ketë një reflektim brenda strukturave të policisë së shtetit, sepse duket se ky mekanizëm i gjithë është i kalbur dhe tashmë ngelet vetëm në shpresën e apo në fatin e këtyre njerëzve kur varen apo kur ngelen pa lekë dhe tradhtojnë grupin e tyre. Ermal, në vendin tonë ka kohë që krimi ka krijuar dhe ka fituar terren të jashtëzakonshëm, kryen vrasje në mes të ditës, në mes zonash të populluar nga njerëz, plagosen dhe qytetarë të pafajshëm. Krimi është bërë më i fuqishëm se çka qenë, dhe shkak është dhe mbështetja që ka nga politika dhe nga vetë policia e shtetit. Nuk shoh asnjë reflektim këto kohë nga policia e shtetit. Ndodhi ngjarja në Rrëshen, u shkarkuan disa drejtues policie në drejtërinë vendore të policisë së Lezhës, sa emërime ndryshime që janë po të njëjtat emra, po ato njerëz drejtojnë policinë e shtetit. Thjesht i ndrojnë vendin, të Lezhës e çojnë në Vlorë, të Vlorës në Shkodër, Shkodrës në Durrës, po ato emra. Nëse në policinë e shtetit nuk hapet sistemi gradave, pra të marrin grata njerëz që me të vërtetë janë profesionistë që ndodhen në policinë e shtetit, punojnë, kanë pasion punën në policinë e shtetit, duan rendin dhe sigurinë për vendin e tyre, nuk i jepet hapësirë sepse janë kupola e vjetër, ato që drejtojnë policinë e shtetit. Pikërisht kjo kupola e vjetër këto janë të lidhur drejt për drejt me krimin. Dhe këtë e tregoi edhe hetimi nga Spaku i dosjes Metamorfoza, ku drejtori operacional është kishte lidhje drejt për drejt me personat të personazhit të botës së krimit. Dhe madje u përmend dhe emri Erbani Jaubit, por si Spaku nuk e mori në pyetje këtë person. Edhe vetëm se u përmend emri do ta merrte në pyetje. Ti sekuestronte celularët të gjitha. Jo vetëm Erbani Jaubi, se s'kam asgjë personal me Erbani Jaubin, por kushdo qoftë, drejtuesi i policisë së shtetit që i përmendet emri në biseda me disë personazhe të botës së krimit, patjetër duhen të merren dhe të hetohen nga Spaku. Nuk mund të bëhet hetimi përgjysëm. Ka dhe emra të tjerë, drejtuesi të lartë policisë së shtetit, të cilët kanë pasur lidhje me personazhe të botës së krimit, janë përmendur emra, por Spaku në këtë studio e palemëruat arrestimin e shefit operacional. Po, e kemi palemëruar më parë, por ka edhe persona të tjerë, drejtues të lartë të policisë së shtetit me grada madhore, të cilët kanë pasur lidhje të drejtë për drejtë me personazhe të botës së krimit, komunikime. Dhe Spaku, nëse do të tregojë që është institucioni më i rëndësishëm në vend, institucioni më i rëndësishëm i drejtësisht në vend, duhet të bëjë hetim të pastër dhe të paanshëm. Duhet të hetohet edhe drejtues të policisë së shtetit. Që të pastrohet policia e shtetit, duhet një reformë e thellë, të pastrohet policia e shtetit, mos pastrohet policia e shtetit nga politika, si shoqën Gledis Nano. Një vetëm profesionist i papërlyer ishte Gledis Nano, politika e hoqi sepse nuk e don. Do drejtues policisë që t'i kapi pas hunde, t'i ketë në mbikëqyrjen e tyre,
dhe ti bindën urdhrave të tyre dhe për këtë arsye nuk bëhet kur policia e shtetit. Duhet hapen gradat, drejtues të rinj, personazhe të policisë së shtetit që nuk kanë lidhje me krimin që janë të pasur, duhet marrin gradat dhe duhet marrin pozicione drejtuese. Nuk duhet të jenë vetëm ato drejtues që kanë këto vite. Ervin, kemi 20 vite që qarkullojnë po të njëjtat emra dhe policia është njësoj. Ervin, ju si e shikoni këtë, do duhet policia e shtetit të ketë një reflektim apo do duhet të fillojë një proces vetë brenda policisë së shtetit? Sepse duket sikur i gjithë ky sistem duket sikur është i kalbur në disa pika të saj dhe duket sikur nuk funksionon. Patjetër që duhet një reflektim, por edhe një mund të themi një ndryshim i që nga kupole policisë, por edhe pra që në nisjet e tyre, pra që nga policët më të thjesht, duhet pra edhe një reformatim pra i strukturave, për shkak se ne policinë sot me shikojmë që funksionon në bazë të aksioneve. Por në fakt policia nuk duhet të funksionojë në bazë të aksioneve. Pra vjen një ministër, vjen një krye policë, pra një drejtues i ri dhe nisëm ato muajt e parë pra aksion, aksion, aksion. Po nëse në rastin marrim një shembull, mund të vijë një ministër tjetër që nuk dëshiron pra që policia të punojë. Pra duhet pra që nga krye polici i parë, siç është në rastin e Muhamet Rumbullakut, duhet që ta krijojë frymën pra që policia të vazhdoj punën e saj pavarësisht të ndërhyrjeve të politikës, për shkak se ne, siç e tham, kemi parë raste që duhet të vi pra dhe një drejtues i ri i policisë apo një drejtues pra në ministrinë e brendshme që policia të aktivizohet. Marrim një shembull në fakt konkret, ndodh një ngjarje pra në kryeqytet apo në qytete të ndryshme dhe në atë moment policia angazhohet direkt pra ngrë postbllokje, ngrë edhe pika kontrolli, fion aksionin pra të ngjarjes pra për të kapur autorin, por nuk duhet të funksionojë kështu. Më së shumti policia, të paktën sipas opinionit tim, duhet të bëjë atë punën e parandalimit të ngjarjeve, sigurisht efektive të policisë, por edhe strukturat në policinë e shtetit i dinë se kush janë ata persona problematik. Sigurisht policia e shtetit i ka një listë personash edhe për grupin që u godit pra të Lajert Haxhiut, sigurisht ka pasur edhe prova për sa i përket këtij grupi dhe është dashur rrëfimi pra i Tafanit, siç e theksuam, që të kryeshin edhe këto arrestime. Pra duhet një ristrukturim edhe i punës se si duhet të funksionoj policia e shtetit, për shkak se në këto vite, të paktën pra vitet e fundit, ku ka pasur edhe një mori pra ngjarjesh kriminale, nuk është se kemi pasur një zbardhje të tyre. Pra ne vetëm sa numrojmë viktimat që lë pas krimi, por pa pasur një mundësi për të avancuar. Duhet theksuar po ashtu se në fakt krimi ka avancuar tej mase, është rritur edhe financat pra kriminale janë tepër të larta dhe nuk e di nëse bëjmë një paralelizëm, janë tepër më të mëdha se të policisë së shtetit apo fondeve të ministrisë së brendshme. Pra duhet edhe një ristrukturim pra që nga qelizat e policisë deri në kupolën drejtuese në mënyrë që të bëhet edhe organizimi pra për të goditur kriminalët. Në fakt një informacion që kam pasur për ai përket edhe arrestimit të Tafanit, ka qenë edhe përdorimi një pajisje të teknologjisë pra së lartë, siç është ajo MC Catcher për sa i përket këtij arrestimi dhe sigurisht duhet të futen pajisje të tjera. Prokuroria e posaçme pra SPAK i ka marrë këtë lloj pajisjes, ka pajisjet e përgjimit, ka pajisjet e hapjes së celularëve, sigurisht në bashkëpunim edhe me ndërkombëtarët dhe sigurisht edhe policia duhet që t'i marrë pra dhe t'i aplikojë këtë lloj teknologjie në mënyrë që të goditet krimi. Ndryshe do të kemi sigurisht vetëm numërimin e viktimave siç kemi bërë në këtë vit. Dhe një pyetje të fundit, Ervin, që lidhet drejt për drejt me SPAK-un, duke qenë se bëri një deklaratë dhe tha që prisnin do të ketë zhvillim edhe në anën politike dhe të krimit. Mendoni se SPAK do filloj të ketë goditje akoma më të mëdha se Arben Ahmetaj? Sigurisht në pjesën e dosjeve pra që ka ardhur edhe në transkriptet e Skype pra që kanë ardhur nga autoritetet belge por edhe ato franceze janë me mira mesazhe pra të që po administrohen nga SPAK dhe kanë nisur disa hetime për sa i përket edhe bandave kriminale por edhe politikanëve që sigurisht ne e kemi thënë dhe vazhdojmë ta themi që bashkëpunojmë me njëri tjetrin, ndryshe nuk do të funksiononin as politika por të paktën atyre që janë të korruptuar por as edhe e krimi, për shkak se duhet një mbështetje nga ana e të dyja palëve. Sigurisht të SPAK ka dhënë disa tendenca se po punon mirë, por duhet të parë akoma se çfarë do bëj
ka një provë në dorë, ka disa përgjime, ka një armë mund të themi në thonjza që mund ta përdor kundër krimit dhe sigurisht duhet parë nëse do ta përdor apo jo. Por me sa duket shtatori, në fakt që nga gushti dhe vera ka nisur e zjarrt në spak dhe pritet që të vijojë e till pasi siç duket janë një mori hetimesh që kanë nisur që nga rangu i lartë pra i politikanëve, por edhe koka të krimit që nuk pra nuk janë përmendur as edhe në media, por sigurisht duhet që të faktohen edhe nga ana e SPAK për të bërë, prandaj po si duket po vijon edhe kjo procedura që do të hajë kohën e vet deri në angazhimin total për të goditur botën e krimit apo edhe të politikanëve të tjerë të korruptuar. Në takimin që kemi pasur pra me kreun e SPAK pra është bërë një ditur pra që do të kemi manovra surpriz për sa i përket edhe Arben Ahmetajt, por në fakt edhe grupeve të tjera kriminale dhe sigurisht shpresat janë të mëdha për të shikojmë nëse se do të jetë fet SPAK-u, pra që do ta shtyr akoma në vijim këtë procedurë apo do të godas sa më shpejt tjetër. Ervin, ju falenderoj për këtë lidhje Skype. Faleminderit shumë. Igli. Do të shoh diçka në lidhje me Arben Ahmetajt që quhet një goditje të SPAK. Unë nuk e quaj goditje të SPAK. Ku është Arben Ahmetaj sot? Ku është SPAK sot? A është arrestuar Arben Ahmetaj? Jo, nuk është arrestuar. Pse nuk arrestuar nga SPAK? Gazetarja, mund të them pse. Pse? Po se jam gjyqtar, jam gazetar, i bëj pyetje, të më çmende. Pra, nuk duhet ta quajmë goditjet e SPAK-ut. Arben Ahmetaj, nëse do ishte goditje e SPAK, Arben Ahmetaj sot do të ishte prapa ekra. Arben Ahmetaj akuzohet për 10 miliona eurosh, miliona eurosh. Kush do të ta lekë tona ato që vide, nuk është se janë. Çdo qytetar qoftë, 10 miliona euro largohet nga vendi. Sipas shefit ti, SPAK-u bën lojën mediatike, kemi bërë super goditje, kemi shpallur kërkim zëvendës kryeministit. Ku është Arben Ahmetaj sot? Të pyetë bez SPAK-u. Ku është? Të arrestonte më. Pse arrestoi përpara? Se tikte. Pse nuk arrestoi? Pse nuk i bllokoi pasaportën e gjithë? E la tikte. Pse ta quajmë goditjet e SPAK-ut? Po zyrtarët e tjerë të lartë ku janë? Kush është arrestuar? Apo i kanë ato që kanë arrestuar, i kanë arrestuar me vepra penale më të vogla që të marrin dënime të vogla, dalin nga burgu pastaj. Kush është që nuk do të rrinë në burg një vit, dy vjet, tre vjet dhe 100 milion euro i marrë pasaj. Sepse ka vjedhur. Puna e SPAK është të sekuestrojë të gjithë pasurinë. Të sekuestrojë të gjithë pasurinë e tyre zyrtarëve të korruptuar që kanë vjedhur vendin për 32 vite. Dhe t'i fusin në burg dhe t'i sekuestrojë pasurinë. Një kot lojë mediatike. Duke bë fasadë. Bum mediatik u shpan kërkim Arben. Po ku është Arben Ahmetaj? Ku është? Sa është arrestuar? Çka goditje e SPAK-ut është Arben Ahmetaj? Po nga krau djat, çka ka goditur? Tërë tani ne nuk përshkojmë asë një, sepse është e vërtet ajo që thonë. Nuk mund dali drejtuesi SPAK të bëj takime me gazetarët, të bëj deklarata, të bëjmë shu, nuk kemi frikë, do arrestojmë. Është drejtuesi institucionit më të rëndësishëm në vend, më serios në vend, SPAK-u. Nuk mund t'japi deklarata, kemi hetuar, këtu kemi bërë këtë. Hetimet e SPAK-u do t'jenë top sekret gjithë. SPAK t'jenë deklarat, ku mbaron hetimi dhe jepet përfundimit, këtë rezultate. Ne s'kemi asnjë person të arrestuar. Zvendës kryeministri, i akuzuar për një vepër, një aferë korruptive, ka ishtë madhe? 100 milion euro dim ne, po sa mund të jetë... Delë të shi drejtu si SPAK, thotë të kemi surpriza, kanë hetuar gjyra tjera. Heto sa dushtë, në dhiri sa dushtë, përse ke arrestuar. A i në regullë është, arrestoja. Edhe se përstimi pasuris. Një qytetarë thjeshtë arrestojnë e majnë zvarë e Fuzimburg, që s'ka bukë të hajë. Kurse drejtuesve të lartë të politikës thjesht i bën show mediatik, përdoren të gazetarë. Unë vetë koleg, ne jam vjen turp që jam koleg, jam gazetar i Kronikës, për mënyrën se si përdoren nga këto drejtues të policisë apo të institucioneve drejtësisë. Jap informacione, bum mediatik, u shpall kërkim, u bë kjo dosje, mega operacione të gjithë, asnjë gjë. Asnjë gjë. Përfundimi pastaj do dalë si për erë. Aty ke fundi dhe jemi të gjithë. Dhe ato që e psojnë janë qytetarët, ne, qytetarët e thjeshtë, politikanët, drejtuesit e lartë, të policisë, të drejtësisë, prokurorë, gjyqtarë janë në rregull. Ato e kanë siguruar jetën e tyre. Ne që jemi qytetar të thjeshtë, ne e psojmë. Prandaj duhet më parë situatën në një lupë më të thellë dhe më pa të vërtetën. Do të ketë rezultate, do të ketë rezultate konkrete. Do të themi trosh vërtetë. Duhet të sekuestrua pasuria atyre njerëzve që kanë vjedhur. Patjetër, do të themi trosh vërtetë, edhe ne media nuk do të përdoremi nga këto lojra që bëjnë institucionet e drejtësisë, policisë, politike. Nuk do të përdoremi asnjë media. Do të themi të vërtetën, trosh se është vërtetë. Ku është Arben Ahmetaj sot? Ku është? Nuk është arrestuar, iku. Iku me pushime. Madje jep edhe foto kolegëve gazetarë, cilë t'i postonin, që jam në filan Kufi, kalova këtu, shkova atje, bëdhe postime në Facebook, SPAK-u, si është pohetojmë, kemi zbuluar gjyra të reja. Ta arreston të më bla, ta arreston të para se t'ikte. Ta arreston të, a i ka vjetë pasurit publikët vendit tonë. Qytetarët e thjesht
nuk nxjerrin dot muajin se s'kan para. Edhe këto tash i bën lëre show mediatik institucione gjyqësore, policore, shtetërore, politikane të gjithë. Edhe ne dalim e flasim se çfarë do bëjmë, kaq kemi mundësi, vetëm fjalën kemi se ky vend ka marr fund. Dhe kjo është e gjitha, me polici shteti, me institucione drejtësie, me gjykata, me prokuror, me politikan, me deputet, me kuvend, janë gjithë njësoj, janë gjithë bashku. Vjen puna për të shkuar prapa hekura, bën gjithë bashkën, bën njëri tjetrin. Dhe këtë e tregoj më së miri rasti Arben Ahmeta që u largua nga vendi. Pse nuk arrestuan? Sepse kuptohet qartë se ç'është vërtetë në vendin tonë. Jo vetëm Arben Ahmeta, por edhe shumë të tjerë. Tani do të shohim, nëse s'pak do t'rregoj që është institucioni më i rëndësishëm i drejtësisë në vendin tonë dhe Altin Dumani do t'rregoj që është një drejtues i denjtë, të shohim në vijim. Nëse do bëj goditje të vërteta apo jo, do arrestoj njerëz që kanë kryer vepra penale, që kanë vjedhur popullin në këto 32 vite. Ti sekuestroj pasurit, jo vetëm difuzën, por ti sekuestroj të gjitha pasurit, janë djersa e popullit shqiptar. Jam shumë dakord me sekuestrimin e pasurive dhe çdo njeri prej këtyre që ka bërë keq vendit tonë dhe ka vjedhur vendin tonë do duhet mbaj përgjegjësi. Igli, unë ju falenderoj shumë për këtë intervistë. Faleminderit. Dashur teleshikues, duke ju rikujtuar të bëni subscribe në Dritare Televizion, nga unë Ermal Peçi, miru pafshim.